E okej, na ka ardhur një porosi këtu nuk shihet se që kjo është paketa. A jeni gati? Oaba! Koku i renovimeve që e kena vu në shpi edhe s'kum pat vakt që me inqizu një video me pregadit për juve e për qatë arsye po mendoj me e bu një remake edhe shpresoj që t'ju pëlqej shikoni videon deri në fund like, subscribe edhe shihemi me video të forta shumë shpejt Sati, 7 E pse jam çu qekaq herët është se do të me shku në shkollë Ja vajgarë do të me shku me inqizu një video reklam Për qatë arsye jam çu qekaq herët Pregaditna Edhe shkojnë me xhirime ose inqizime Kështu që s'po përtas shumë se normal e po satin ala herët po Si do që tjetë shkojmë E pra kene që komona Nuk jam tu po po tash i të ma mirë Edhe Sahati është dikun tash nën, sa hongra bukë e pita kafe edhe tash do të me shku direkt në inqizim të një reklamës, kështu që faleminderit krejtve për besimin. Nëse don edhe ti me reklamu biznesin tënd te Hamza Mops TV, atëherë kontakton në Instagram te Hamza Bytyqi 5. Faleminderit për mirëkuptimin. Okej. Jakën është jam rejna mund zej, se jashtë ftoft, ta marr jakën edhe nisemi. Ku ku vëlla sa ftofte. Acar, acar. Ha pa pa pa. E, okej, kena ardhë këtu te Mobitronic, ku është një dyqan për telefona për shitjen edhe servisimin e telefonave. Jeni tu mujtë me pa këtu mas edhe është baba për këtë lojë. Kështu që kena ardhë këtu edhe në të punin reklam. Faleminderit shumë për besimin tuaj. Ha, mushtëri? Okej, krytëm reklamën, tash jena tu shku ka shpia edhe që me shka të pret dosti, energji me sabat. Kështu që të shkojmë te shpia edhe ma vonë vazhdojmë me skena tjera. Mobitronics, që gjendet në tregun e gjelbërt në Shkup, ofron shumë aksesorë të ndryshme rreth telefonave. Duke filluar nga case-at e telefonave, xhamat, adapterat, si dhe shumë, shumë, shumë aksesorë të ndryshëm. Si dhe ofron edhe servisimin e telefonave në mënyrë të profesionalizuar. Mobitronics mund të kontaktoni edhe në Instagram Mobitronics si edhe në Gmail tronicsmobi41@gmail.com Okej, për këta ato që dojnë me ble case telefoni E dini ku o veni Mobitronics është baba i kësaj loje Edhe e ban edhe servisimin e telefonave Kështu që case super kualitativ Dhe është e Mobitronics Ajde vazhdojmë me skena tjera. E jo, u vezën e kena këtu, do të këshiri diçka, YouTube, edhe, më një fotroll për veti, kena? Qa? Të mërë për veti një. Ta gëzësh. Super fal. Këshiri, sa sa, ta gëzësh, ta gëzësh. Po ku i kime ti tre kamera me mjene këtuve? Jo, po tre i kam unë si kam të që, a ti ta, tre i kam unë si kam të, aaaa! Bire! Shka të është me thonë, Mobitronic. Faleminderit, që shiko? Mobitronic. Mobitronic. Po. Faleminderit Mobitronic për fotroll. Ka. Lamin. Hajde, o filmash, hajde më shpejt, ec. Mobitronics, faleminderit. Edhe unë e falenderoj prej zemre Mobitronicsin. Shumë faleminderit. Që, edhe që kjo prej te Mobitronics fotrolla. Që kjo është tu për me ishti letë njoftimin e trofenë. Që. E gëzofsha! Ok, postova një video short, është ju pëlqy shumë, tash jam rrugës për në studio. Hajde shkojmë. Sa shpesh jam tu e hec qëtë udhë për me shku në studio, a beson që edhe me sy mshele kisha kalu. Ui, ka kanë tu punu aty punime, ndërtimi, e më shërdoj kanë. ok, mrina në studio, edhe tash, tash shohim a kena me inqizu naj challenge apo jo. Like, subscribe, vazhdojmë. Ok, masi e buna qatë skenën, më njerë më kujtu. Për challenge që e kam një ide me bu një challenge me Suxhën edhe Holkën. Fatkeqësisht i kom maru senin në shtëpi. Me këshinu me bu një challenge tjetër, tani a challenge-in, nesër kismet. Me mor veglat, edhe me nqizu challenge-in. Kështu që shkojmë. This usually is the time teams go into conservation mode. That is one way of stopping execution of it. Not quite so. E, di kur e kuptoj që ka ardhë dimri. Unë e kuptoj që ka ardhë dimri kur kena rasoj. Kur u ka bo rasoj, që qështu. E që qështu, unë e kuptoj që dimri ka ardhë. A e tash shkojna me në test. Perfekt. Perfekt. Shireve, shireve, shireve se shka ka bo, e, shire. Që ti janë dy balone. Edhe tu dy janë dy... Që aty janë dy balona. Edhe një balon është i frymë, që i pen ti mrejna. Që atë nuk është e fry, është e fry këtë ma vetin. Një dhe po, kërë kërë. Aaaa! Që sa ka dalë, shire. Qa? Ai ka dhe që shfryt? Pa, teknologjia. Edhe ja plasi. Ah, së në zuna! Së në zuna! Dashta me zonë ja kup këtë balonin, po s'mujta. Oh, shka bërë, shka bërë. Sfryt, ma shumë, qka që? Ha? Shka bërë. Ajde se kam ta plas apet ka krija. Ajde se kam po challenge gjithë ka plas baloni ka krija me ujë. Ajde se apet ka më të plas. Veç kësaj here një dënim, kësaj here prank. Ajde, Ajde. me shumë. O, kema pësë ditë e re, edhe jam të ushtru, që unë për kena këtu. Gjithë s'kom inqizu gjatë shumë, se s'ka pas ka me inqizu, plus koha u kanë edhe sot e vranë, veç dje u kanë koha shumë vrant, edhe diqysh, Mu ka duk një ditë e pa kuptim. Edhe mua, nuk e di pse, nashta edhe ti të ka duk, nëse le po qëtë video. Kështu që të ushtrojna, edhe të shohim ma vonë se çka kena me bo, veç ta pi pakuj, bismillah. Run! Run, run, run! Okej, të ushtrojmë edhe ta shohim se çka kena me bo ma vonë. Kështu që like, subscribe edhe do të me editu vlogin që ka me dalë gjumon, që kena kështu se që që ka rregullu që shteti për fund vit. Okej, shkojmë. E, okej, sa hoti o? Jeni të po? 12 e gjysë. Dhe as 12 e gjysë, 12 e 22 3 dakika. Kështu që e fala drekën edhe S'pata internet, pat një defekt, u rregullu, shyqyr pi zotit. E tash do të më shku nalt me editu vlogin, veç para se me editu vlogin. Op. Janë këtu do elemente. Këto elemente janë këtu. Kështu që na i mora qëto. Edhe shkojmë me ulë këtu si zotni. Qështu. Ama qështu nuk na zë kamera. Tash, që në kamerën më kështu. Ha? Qështu, ha? Që, perfekt. Që kena edhe petullën. Kështu që e mora petullën edhe e hojna. Bismillah. It's perfect. Ah. Chai time. Opala, bismillah. Ta shkojna. Petllat. Në çaj. Kombinim perfekt. O patligiano, o castravezzo, o bene ciao, bene ciao, ciao. Okej, jena këtu te kompjuteri edhe ta editojna vlogin. Okej, sa o të 8 e gjys. edhe Hamza është tu e editu një video që veç se ka me dal sot. Edhe dje lëshka ka lon pijama më që të po dje, s'kom inqizu kurgjo për arsye se o dosht me shku direkt në studio, edhe e kom lënë kamerën në shtëpi, kom shku direkt në studio, kena punu, kena inqizu podcast, edhe për qatë arsye s'kom inqizu kurgjo. Ama Sot shpresojna që sot e kam plan me inqizu edhe si ju kum thonë, nëse bën 60 like atë challenge që kena bo me Suxhën, vjen edhe quiz challenge, edhe ju keni bo 60 like edhe tash do të me inqizu sot quiz challenge për treshin. Kështu që tash unë që jam punt, inqizojna quiz challenge-in edhe vazhdojna. Edhe unë shkoj ta editoj tash videon që kam me dalë sot. Hajde, let's go. Okej, pra njerëz, jena tu shku te Matina Dental Clinic. Kam një kontroll. Edhe kam një mund me veti rrugës, kështu që nuk ka ka dhe shumë ftoft, po ka vaja butë, sa pak e helëm, po si do që t'jetë, në do të me shku, s'kena qare pa mos me shku. Apo? Në që po. Pa, mashallah, çfarë kohë, shumë kohë e mira, ta shijojmë pak këtë kohë. Okej, ju përshëndes më takun do qika, të vogla edhe kur më pon I, ki që bon video, ki që bon vloga në Youtube Kështu që i përshëndes, nëse e shojnë qëtë vlog, ju përshëndet, faleminderit shumë është, kam respekt shumë për juve, kur e shoh që po keni shumë respekt më për mua Ju don Hamza Kelma E që e ku Që e ku mund me gjetë. E ku tjetër pos te Matina Dental Clinic. Ma të fortit. 2026, a mos di shi të pit. Po. Që edhe bredhe ka. Ok, edhe pak më në shpi. Edhe jam të në tu për bukë. Nuk e di a keni edhe ju këtë sen. Dajmë kur shkoj dentist, unë tona për bukë. Nuk e di pse. Kështu që shkoj te shpia, ha bukë edhe shihemi pas pak në skena tjera. Ok, na ka ardhur një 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 porosi. Tash kam ju kallzu se shka, që kjo porosia, tash ju kallzu se shka. Ok, tash kena me këshy se a funksionon që shi posh do foto ose do video më saksi. Kështu që let's go, shkoj. Like, subscribe. E ok, na ka ardhur një porosi, edhe çka është ajo porosi, do më thonë paketën e kena qëtu, nuk i shihet se që kjo është paketa, edhe është diçka shumë interesante që shi posh do video. Inshallah nuk na ka ardhur naj fake a naj sen, veç kena me e qel, e qela. Okej, e kena senin kryesor, që është kjo, që kjo është seni kryesor, jeni tu mujtë me pa, që qështu, e tana mas kësajna, i kena edhe do lensa, për në të mërë, i kena, oh, lensat, po që, që për janë lensat, që, Ku i kena edhe lensat. Kene me vetë vetën se çka kjo. Jenë të po, nuk e di këtë e paska këtu, këtë celofoni, po nuk ka që na krim punë që kjo, veç që më shkoj ka nerva. Do më thonë që tu, të që kjo, ku shihet, s'di a jeni tu mujtë me pa, a shihet sakt, është një farë shprasti, një farë bire, ku këtu kam me u vendos që qëto lentat. Edhe masanena kjo, do më thonë USB-a normal i në kësi krije që është me USB, edhe e monton qështu, fap, që qështu, kjo i në shteker, edhe kjo ka me transformu dhomën tuaj në, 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 a, elastike, edhe që qështu. Do më saksisht qështu ose katavon e ban përpjetë edhe e transformon dhomën tuaj në Ai s'po foli, veç ta montojna. Neve na duhet një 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 lente. Edhe, a, besoj edhe në lent shihet se çka është më saksisht. S'di a jeni tu mujtë me pa, edhe në lent. Është diçka e kuqe, nuk e di a shihet saksisht në kamerë. Edhe në lent, o, fokus, ktheu të unë e fokusoma ftyrën. E, edhe në lent, u shif, unë jam tu pa, për vete se çka është në lent, është hera e parë që jam tu provu. Shkojna e montojna qëtu, që të kjo shprastina që shtash, u montu. Ajde shkojna me e, e, ekspozimin, a që shtot, ajde. Oke, nala edhe ring lightin për arsye se me u pa ma mirë se kjo ka me ndriçue. Për qat arsye ka mu u Shikue ma mirë. A jeni gati? A jeni gati? Oba! The Galaxy! Ha, sa fort, ej! E që të veç ta drejtojna që to. Wow, sa fort! Në ta shoh edhe vetën që ishtë dalë në këto? Ha? Super, ha? Që qëto, më në midis. Veç unë qëroj që kjo drita. Wow, ma del ka. Edhe shka ka me bu, ka me provu kejt me ren. Ajde. Okej, tash kena me montu, i kena edhe këto lenta tjera, kena me i montu edhe shimi paslar. E tash e nova lentën tjetër. Ajde, tash unë kjo lentë shka i ka pun. Një, dy, tre. Wow. Wow! Okej, edhe që kjo të ka flokë, e sarit. Ma e mirë se e kuqe më do këta. A e tash të ndrojna lentën. Okej, e ndrojmë edhe lentën, tash unë tash këtë lentë shka është. Okej, kjo të ka veç bardhë zi, ha? Në të mujtë me pa, kjo lentë të ka veç bardhë zi. Okej, edhe kjo s'të ka e keqe. Se si më që ka do, ose e qënë përpjetë ka ta voni. Ama kjo të këka veç bardhë e zi, të më thonë. Aaaa, s'të këka dhe kjo e keqe, kërë kur taj foto fort për Instagram. Tash e kena lentën e fundit. Ta shumë se, okej, që kjo e ma vetë po, po shihet. Po, ova, që kjo e ma vetë po shihet. Ajde na koft për hajr. Ova! Veç pak. Se kamera se ka fokus. Aaaa. Aaaa, shka kaka që kjo? Okej, që kjo të kaka ma e mirë se këto tjerat. Po, ej, fantazi! Dalë në tonë. Oh my god, veç kiri. Të qëto, e me bëni foto për Instagram, qëto, ha? Oh, shka të koka lenta e ma vit. Qëre i kërë këto lenta tjera, se një me këmë shtin kese, që mona edhe këto tjera, shpak, që, okej, edhe këto, nuk janë që janë këqija, që I shtina këto në kese. Ama, që sajna nuk i vi ka ngat. Që të lenta, që janë që tu, që soj lenta që është dhe montume dhe që ka donë zi, nuk i vin as pak ngat. Okej, ajde. Shkojmë në skena tjera. E kallën e hajt, veç kërset kam bam bum bum bam, bim bam bum bum bum. E kallën. 1 janar 2026. Klipi i parë i vitit, për 2026. Hera e parë që kapi kamerën dorë për 2026. Po njësoj, si dje edhe sot, s'pas ka dallim kur gjë. Apo, ka dallim se që ki krajmë ka morë ndezje. U më këputi, baba, u më këputi. Po, si do të jetë njerë për njerë, s'ka kur gjë. Ama, Kafen e parë të vitit e kom pi, veç edhe pepsin e parë të vitit ta shomi kur kam e pi, po sot është festë shtetërore s'punon kur gjo veç semaforat punojnë, edhe se i sitni, edhe që ato, kështu që nuk po du një herë për një herë me vazhdu ma shumë për që këtë vlog, se besoj që ka dalë një vlog i gatë, mirë po vloga tjera keni me po në 2026, ama ma mirë qështu, ma mirë qështu. Okej, që ka që sa i përket kësaj video, shpresojmë që t'ju ketë pëlqyer që kjo video, Edhe faleminderit që e keni kqyr videon deri në fund, edhe veç pak. Edhe hera e parë që e kolli kompjuterin për këtë vit. Hajde shihemi videon tjetër. Peace out.